Kush të ka po na çu ty, lejon o djalë? të votojmë Kush të të lirë. çoi ty? Ti di Urdhrin ja. nga e more? Una? Po, ti nga e more Unë urdhrin. po shkoj të votoj, ti s'po na lë. Të e gjejmë dhe kush ka çu. Po, e. Po njerëz janë, për djalë. Po, kam unë. Ja, ja, ky është kryetari. Në 180 metra nuk dua asnjë njeri. Asnjë njeri. Ashtu siç e do ligji, 150 metra nuk duhet të shkel asnjë. Horrat e xhabaftëve që vinë këtu dhe mendojnë se mund të trembin, mund të trembin qytetarët, ta harrojnë. Do të zvarriten qelive nga i pari tek i fundit. Ta harrojnë se mund të guxojnë të prekin votën këtu. Është mbush gjithë horrat e xhabaftëve janë mbushur me bexhat e KQZ-s këtu. Kujtojnë se po zgjidhet duke falsifikuar, duke u dhënë Celibashi bexha. Ka ndërkohë që ka hyrë brenda tani, ndjekim dhe pak. S'kam votu. Si quhesh? Më trego si quhesh. Gjoni Asllani. Gjoni Asllani? Po. Ti do përgjigjesh. Ti do përgjigjesh. Po s'kam dhe me votu. Ti dëgjoj çfarë të them unë. Ti do përgjigjesh me të gjitha. E se filmohemi e ta tregojmë, të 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 tregojmë ty. Do të zvarris. Po pse se pranon Nuk do të kesh. Po ti se pranon. Ti pa të dy Se pranon. Çfarë do të Po se votuar. E votuti. Ke një orë. Po, Jam qytetar i Jo, jo, je hor, nuk je qytetar. Je ushtari i xhabaftëve. Do të zvarrisesh, do të zvarrish. Do të zvarrish për llafe, të tregojmë. Çfarë do të them? Pranoje humbja. Kush je ti? Ore, jam qytetar i mirë. Ai e mirë. Pranoje humbjen. Po të ta shoh, jam votues i Vlorës. Jam votues i Vlorës. Pranoje humbjen. Ik pranoje humbjen. Pranoje humbjen. Ne njerëzit votojnë clear, pranoje humbjen. Qa je ti? Që nga qytetar i Vlorës. Jemi, po. Shko votoj, Qytetar i shko Vlorës. Qytetar i Vlorës, Që ka marrë me votu këtu. Ushtarët e xhabaftëve këtu. Shko, jo, jo, se ushtarë janë soni këtu. Shko po atë në Kukës, shko po. Ashtu, Kukës shko shti. Unë jam refugjat, refugjat. Si në anë gazeti, nga Vora i ka të gjitha, s'ka nevojë për ju. Vora ka shkollë, ka ujë, ka drita. Qa presim ne nga ju? A votove? Jo, akoma. Eci presh. Se shkojmë në atë parë. Do t'ju zvarris. Ti xhabafti. Si? Ore, unë jam Gjon Asllani, o.